Jemi rikëthyrë, jemi rikëthyrë i vetë më gjësët, sigurisht live një të vëdhejnë radio 105.7, sigurisht me Flavion, por jo vetëm, ju pëtëm fakt që në gjësë për qështje gënjeshtra, shmashtrime, shë tjere, tjere, dhe në fakt në ka shkuar që dojgjë për vi sot, sepse tema që këshim sektuar për ju në gjështë ka dhe qënë kolona zanore e gjdoj interviste që kemi pasë të rinjë, kishim balistët famë më dhejnë, kishim një premtim të mbajtur apo të pambajtur me banorët e floqit nga emergjensët civile dhe vim të këngë e re Më e re në tregë në Nga këngëtare Po përdojë termin veterane Dhe pse ramë të akorë që ka konotacion negativ Në studi me mua Mirë pritë në të dhime Të artë rokitje Greta Zani, mirë si. si e Mirë, mirë Sot jemi zhju pak më herët se dite dhe tjera Por Pardon, mirë Pardon Jo, absolutisht, ja. Më pëqenë, <laughs> më pëqenë, në fakt, kënga e re e Greta Zanit Miqë, për ju që e frekuentoni muzikën e Shqipërisë mesme, të lotë, rejna, rejna. Kjo dy njo. Kjo apo ke drejtë se sigurisht nuk janë njerëzit që gënjejnë, është dynjaja si thoshte edhe Rama dikur nuk është njeriu, është sistemi, po na doli që është njeriu. E para njerë, herë ishte e domosdoshme, ta kishe këtë sezon, kishe kohë që e kishte në plan si ishte çash si historia që qëndron pas Rena Arena, kjo dynja. Sa më historia është Duhet të frëngjish ti dialektin Tiranës kur e flet kështu ulëshën, ka një nuancë frëngjish. Po thuaj. ë kam përjetuar dhe me thënë një situatë jo të këndshme personalisht. Ok, për të dhe... bëjtë interesantë shumë të shumë. Vendosa dhe me thënë që ti kushtoj një këngë dhe besoj që nuk janë të pakët njerëzit e tilë që rejnë, që gënjenjë gjithë kohën, po besoj në i dite do mushën menë. Ose... Nuk është tani Karma do funksionojë Letemi të vërtetën Që gjithë gënjejnë, po jo rena ka që të e kam bo në kongën. E, e kemi fjalin për flasin këtu nivell apartamente sipër, apo më, më, më modest e gënjeshtra? Pak më modest ja për më, dhe e sipër. 20 metre këtë rorë, <laughs> ishte me. jo, një rive të në të i pyë, se gazetarët fatkesisht të punë kanë, të ishte me me zyrtar, me Normalisht. me ishte. a me zyrtar, okay. Ç'është i pronar, se ti ron sa Elbetë? Po jo, e themi dot? Nuk uh, nuk e themi dot. <laughs> se po po bëhet edhe kjo drejtori e re, autoriteti i kadastrës, kjo gjë e gjigantë që po mbledh hipotek legalizim apo jam kështu jo. Of, ja, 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 jam ja. Jash, jam jasht, jam jasht tem, a? ja. po of. po, po <laughs> e tentoj, po e tentoj prokurori, jo. Ja, ja, ja. Ko po të po aplikoj gjithë hallet e mia tani do po po më në më ka gënjur nga gjithë zyrtarët e shtetit. Shëndetësi, jo. Dakor, dakor, nuk e tregon Greta, konflikti vazhdon apo zgjidhur? Ja, nuk është zgjidhur akoma, po do zgjidhet. Mendon se kënga do të japë efektin e durë? Ndoshta tani më trego pak sigurisht se ti ke ke një numër ndjekësish nga ata që i përcjellin në punët tua. Si ka qenë reagimi, jo vetëm për këngën, po e ka parë dikush temën është ndier uh, dikush të lëre reagimin aty. pamje të, uh, të parë, do të thënë njerëzit uh, e mendojnë si tekst humoristik, bile kam patur dhe komente të tilla. Po, është, ha, okay. Por uh, Po ti hysh pak më thell dhe ata që e kanë mendjen pak më të hapur. <laughs> Okej. Okay. E kuptojnë se çfarë kam dashur unë të them me anë të atij teksti. Do është xhiruar në te, te Kalaja e Tiranës dhe përgjatë pedonales, po, po pra më po. Tiranës e se aq nuk si bie rruga Murat Toptani duhet të jetë emri zyrtarës i rrugës. Më fal për, për ignorancën. S'ka ansen, problem, nuk ka problem. Kjo që kemi zi... asnjë nuk e di se në fakt që pedonalia, por është rruga me me letra është rruga Murat Toptani në jam... se. Faleminderit, faleminderit, <laughs> ma, ma konfirmoi. Ma konfirmoi kompozitor, kush tekst shkruaj, teksti më duket se e ke e ke bërti apo e ke pasur. Jo, është? është një këngë Gzimnerit. Okay. Dhe video production është Dark Channel. Dark <güpilë> që Đard Channel. Unë falenderoj shumë. Dorina, sigurisht, sigurisht. Dorina, Dorina, më nuk kryet Dorina. Ne nuk kemi çaj bëjmë. Që kanë bërë një punë të shkëlqyer. E kuptoj, e kuptoj. Unë ndjehem mirë aty. Shumë mirë. Me ata ndjehem gjithmonë mirë. Sa bukur, sa bukur. Tani do jetë kjo, nuk më duket ka vetëm një problem kjo kënga me me show-un. Po. Më duket këngë pa kënga për të luajtur në dasëm se ë ashtu është faktikisht për shembull kolegët e mi muzikantët më kanë thënë që Po ri ti nuk është për të kurcyer o Greta, ç'a ç'a ke bër kështu? Ai the. E po, kështu e menduam, kështu e bëm. Nëse kanë përshtypën artistët në njëherë duhet edhe të mbajnë qendrime nëpërmjet uh, artit, se do ishte kot pastaj çdo gjë vetëm dasëm. Normalisht vetëm për dasëm, dasëm, dasëm tani. Ah, na mbytyn këto Shamia, Fustani, për çka këngësh kanë pas këtë vit? Shamia kuqe, Fustani, kanë pas tre këngë në fakt me emrin Fustani kanë dalë këtë sezon. Por mbi të gjitha ky sezoni veror nuk është vetëm sezon dasmas, është përgjithsisht sezoni i muzikës popullore, ku fillojnë sulen të gjithë, fillon maratona këngës, ç'nuk ka dhe dëgohet muzikë popullore me sasi duket sikur në fakt po rikthehemi te një muzikë popullore më e mirë. Tani muzikë popullore. Uh, Le të flasim drejt edhe në për këto klabet e natës, bëhet, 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 muzike huaj, muzike let, lëdoj, lë, më fund fare, ja fusin dhe një populore. Dhe me thënë, nuk, nuk kikim do të në nga populore. <Level> pa, sigur, mundësisht, mundësisht, ke, ka qenë në për këto karaoke, në fakt, po të mos lue o tiron, o tiron, tipër në tipër ne, mm -hmm. kampion zemra, jo, kështë gjërës, nuk që e mbyllur dhe me kuptim mbrëmja. Mbrëmja. Pu, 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 e, frikshme, frikshme. Po, në fakt, eh, a mendon se duhet parë si një kufizim i apo është një qendrim normal në, në raport me traditën dhe kulturën tonë? Jo, ton? është qendrim normal sepse ne ne jemi vend ballkanik, domethënë ne kemi atë në gjak e kemi atë <laughs> Bashkë me të të tjera, po e kemi... Po të një, dhe... <laughs> ato të qia të tjera, Kur fillon muzika ikin, shtuken. E, e, e kuptoj, e kuptoj. Ëmëjë do të thuaj sikur muzika e Shqipërisë mesme uh, është pak e mundur në raport me me muzikën e jugut dhe, dhe, uh, dhe këto veriut. Këto kohët e fundit po. Këto kohët e fundit po. Edhe nuk e di pse, domethën, po gjithsesi ë uh, muzika e jugut uh, mua më pëlqen personalisht dhe e këndoj ato këngë që di se nuk Pës. mund të them që unë i di gjitha. <laughs> Por uh, kanë fillu edhe Tiranë si të më kërcy po Tu është problem. <gjubi> a ky është problem tani? Tani u bë problem. Do të mjaftonte jo, Napoleon. Jo për problem, okay. po do vale të thënë çdo valle që kërcejm patjetër ta fillojnë ose ta mbarojnë me pogonishte. Nuk ka qenë më përpara kështu, po gjithsesi bukur është. Ka pse pra. Pse pse mendon se ka ndodhur? A ka një sens që qëndron pasaj apo kot për trend? N ndoshta pse kërcejnë dorë për dorë dhe pse çojnë gjithë ja, pse bashkë. Pse s'doshin talent. Se është edhe pak problem kjo, një aftësi e kufizuar në vallëzim ajo punë. Ndoshta, ndoshta. <laughs> më më trego pak se se çan do në këtë si kanë përshtypjen ti protagoniste e dasmave të, të Shqipërisë mesme. Si si ka evoluar tradita e dasmave përveç pjesës valzimit të vallëzimit të valleve të çuditshme? A ka aspekte tjera që kanë ndryshuar për gjatë viteve? Aspektet tjera janë këto uh, hyrjet e reja ndoshta me të një një fjalë më ndryshe mm -hmm. që kur hyn çifti hyn me uh, ato shoqëruesit uh, ose tani në fundmi isha në një dasëm ato ishin Tiranë faktikisht po jetonin në Australi dhe kishin ardhur nga Australia e bonin dasmën në Tiran, por e bon me ato zakonet e Australisë hyn me shoqëruesi dhe duhet ta thojnë në mikrofon ë uh, dhe tani po vjen uh, zoti dhe zonja filan etj etj do të thënë uh, ka ndryshuar pak nuk janë të majt tamam ndam traditat siç ka qen po mua më, më pëlqen kjo hyrje re nuk nuk është domethën e keqe. Ndërsa në Kosovë kanë filluar të bëjnë dasmat me prezantues, kështu që çuna dhe gocat që janë kolektë mit emisioneve të tjera televizive dhe radiofonike, ka ka një front të, të ri punë. <laughs> Më në bëjë prezentuës Dasë mash yeah! Mi më gjësë prave më falë të ndërpresi Me një sekundë me Greta Zanin E ku kanë fundë gënjeshtrat e politikanëve o kampion Po nuk ishte gënjeshtrat nuk që u Edhe pse jam nga jugu Kaj një Shqipria prej këtyre është gënjërë më shumë A qartë Ako ma besojnë sa autobusit dhe e si përsi gjëri është kuqi, është kuqi E kemi, e kemi atë fiksimin Për të rikëtyrë Rena, rena Ma përqe shumë këtë rena, rena, kjo ti njoh njerëz hidhni një, një, si një sy aty në YouTube nëse keni celularin pran ose në laptop ku dëgjojnë ku e hapni YouTube ju rena, rena, kjo ti njoh me fustan bar del Greta Zani aty bukur bukur uh -huh. a është periudhë sulmi a do dash me këngë të tjera apo mendon se e kryve detyrën tënde jo do të thën kismet nga shtatori ose tetori e kam në plan të nxjerr një këngë të tjetër të mm uh -huh. por s'ka lidhje fare me popullorën oh një sekond lajmiri ajo është Andan e kam thënë dhe një, me një dy intervista të tjera Therinde, që diçka që <laughs> jo, është diçka që njerëzit nuk e dinë uh, uh, për mua. Kantur. Që nuk këndoj vetëm popullore, por këndoj lirike. Edhe lirike dhe muzikë të lehtë. Okej. Okay. Dhe kjo këngë që do jetë në vazhdim është një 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 ndërthurje e lirikës me muzikën e lehtë është balad, por ka edhe nuanca lirike paksa për të treguar të një vlerë vokale. Ja, më kujtoa te... Barcelona e Freddie Mercuryt me Montserrat Caballé drips. Bashkëpunim apo vetëm? Jo, është vetëm. Vetëm, dakor, dakor, të mund të ishte një bashkëpunim në The Rockers. E kam ndërmend edhe një bashkëpunim, por akoma nuk e kam vënë gishtin se me kë chart chart kë kemi ne miq të dashur sugjeronin sugjeronin në 6992646 me kë duhet bëj duhet Greta Zani për një plan që ka ndërmend dhe po diskutojmë pak më herët në fakt për këtë hapjen e crowd që ka bërë muzika e Shqipërisë mesme, në fakt po ta mendosh edhe thjesht nga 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 zonjat se për, përgjithsisht përfaqësohet me me zonjat Ndha, muzika e Shqipërisë mesme por në fakt nuk kanë bërë asnjë gjë të rë përveç që është Artiolatos që bëri këtë këngë në, në fund me me pa. me çuna dhe gostat me dy familje të Magic faktë që janë familja Zadrima që të gjithë ata tani më. Pse për shkak as as një nga Valbonat, të nuk po kemi më as prodhime të reja. Çfarë ka ndodhur? Pse e keni marrë pushim apo si Tironit për tonë? Unë s'di të them për të tjerë <laughs> Për tjera, tjera, të tjerë uh, Nuk e di, nuk e di, nuk e di të them Ndo shta kanë dalin qik në modë dhe këto albumet live uh, i bëjmë der DJ-t, do me thënë jabë ja, servirim gati Aja, <gjubi> <gjubi> këptoj qartë, qartë, duhet të kërkollë të pretendoni më shumë drejt autori e të Po drejtë dhe autorit, jale... pale e kur futën këtu të ne të mamë. Ndo është, ne nuk do jemi, kjo është e sigur një. Kjo ndo është e sigur që ne nuk do jemi si dhe qoftë. E me gjitha të do dojtë të të pyësja, madame Zani, një në një intervistë të ke deklaruar diku ande nga fundi prillit që u joshe nga muzika si ishte leku sheshit. Mm -hmm. Më përqevo dhe e titull kënge. Po tani... <laughs> ishte provokime jo, <laughs> është, është... Jo për të të mburur, të lapëruar se palet qarë. Leku sheshit ishte qar, në sensin po, literal që ishte në toga, po shumë. Nga një herë bëjmë pishman kur i ridu gjoj intervista të mëse sinqerë që jam. e këpëte, e vërtet është. Po tani, në kohën kur kam dalu nga Legu ka qenë vërtet sheshit. kanë qenë firmat piramidale. Uh. Dhe njerëzit <tih> nuk, nuk pyesnin, nuk pyesnin, nuk pyesnin, domethënë kur vinin në në për uh, që këndonim këtu në Tiranë apo jashtë shtetit apo koncertet ku diun, nuk pyesnin sa lek hidhnin, sa lek paguanin. Taj, Ndërsa sot uh, pyesin. Jo po, <laughs> mund ta ulësh edhe kaq, po a bëjmë kaq? Ndërsa kështu për të hedhur vazhdon si traditë? Vazhdon, po ka dal një modë re tani. Okej, okay, shënoni, shënoni miq, po. I zotit dasmës i merr lekët, ne marrim pazarin që bëjmë me zotin e dasmës. Nëse ju gjetë <laughs> <laughs> aty del tash me qarin me çederin, ëh, se për shembull ja hudhen, ja shudhen, o do të nxjerrin nga xhepi në fund lekët që i kërkojmë ne, okay. ose ato që hudhen, pa na paguën ne, edhe mban dhe për vete. <laughs> Yçi, <laughs> do të thënë është industrializuar dasma tamam, Tamam. E ka humbur atë sensin e e harës e ajengut. Është thotë pak edhe uh, si koncept kështu, është çdo gjë si shumë klinike. Po, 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 po. Çfarë si, si janë ashtu? Koncept le të themi. Kjo trajnon çfarë është divorcet. Çfarë shefi bëj ashtu kështu. Sigurisht, sigurisht, ndoshta ka merit alkooli aty. Si? Ndoshta ka merit edhe alkooli te çefi. Ah, po, që, po. <laughs> se nuk të dëgjova. Jo, problem. Ti si ke punuar me këto qefet e shpirtit? Je... Personalisht? Po, po, per personalisht vedhëm, vjo për bandin, nuk për po flasim për orkestrën. Unë uh, gjithmonë uh, kam pasur dhe kam tipin që nuk para dalë këshu me bëtë qef, zdisi ta them. Po, më. E dhe kur kam harbon. Po, edhe kur kam qënë në gjimnazë, edhe kur kam qënë në rini, do me thënë, nuk, nuk para kam dalë, për mos të thënë fare. Uh, kam qenë domethënë jetën e natës e kam shfrytzuar vetëm për punë, jo për qejf. Pse? Se di. <laughs> nuk jam tip që të tërhiqem nga këto gjëra, nuk e di. Ndoshta se ke pa gjithmonë si punë dhe ta ka ja ka vrar pak. Mund të edhe kjo. Aspekti i qejfit. Po është edhe ajo që nuk jam tipi zhurmave, më pëlqen një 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 drek e qet ose një dark e qet me miq apo me familjen. Qartë, në fakt sot kemi folur shumë edhe për menun ushqimor, nga që ishte ajo nga balli edhe patjetër mm do flisnim për pulat, është e pashmangshme me, me një ballist mos në hell, në prush, filet o pulë, gjithë variacionet e mundshme mbi temën. Ti ke një menu që nuk i reziston dot? Un tani prap do jemi sinqert. Jam shumë nëpërsëri. <laughs> <laughs> e ta që e halë Kemi këshu E kemi si staf një javë Bajmë djetë një javë në shohëm i përsta. Edhe ku është të pika do bëtë themra akilit Të nepsi Të nepsi është të nepsi për, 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 Sepse Ka ja për, për shumbo dhuk... Tani unë nuk jam e uritur fare për momentin <laughs> okay. Po të ma shofi syu në i gjo Që e hasi ju Do taj dhe gjoja Ha <laughs> ha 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 Rena, rena, kjo dy një është kën nga fundit e Greta Zanit Mi qivit një sy në Youtube Klikon aty me këto klikimet Po e cënë e qik uh... Je futur ke kjo klikimeve? Ako ma jo, sëpse Youtube-in sa e kam hapur kanalin tim okay. Dhe duhet të uh, Ari dhe, uh, Një numër të caktuar subscribe pa? Që të fillojnë klikimet të monetizohen e tjerë tjerë. Do okay. tani... Nuk e shumë e shqetsuar e ndë shume... faza. Shit sore. Cila është kënga jote më e klikuar nga ato që janë ose besoi janë nëpër YouTube, që si ketë janë. Janë nëpër YouTube, nëpër kanalet e tjera, po të them drejtë, u sfutom farë me pak klikime. S'ke shkruajtur asnjë Greta Zani në YouTube? Kam shkruajtur, <laughs> po jo me pa klikimet. Me shkarku për shembull këngën, me e marr nga telefoni, me prej një pjesë që ta postoj në Facebook ose në Instagram. <laughs> me këto rrjet sociali kemi mirë punën të Njëri zbavisin. I po. Ji kam uh, Mardhënje shumë të mira dhe me Instagramin dhe me Facebookun deri tani. Okej. Okay. Zotit. Shpresoj. E më gjithë ato në përto rrjetet sociale ka shumë njerëz dhe ndo vit çuditshme ti ke nga këto mesazhe të çuditshme. Nuk kam, që diqme. nuk kam, prandaj themi kam mardhënie okay. të mira. Ah, okay. Çka kur vepër domethënë. Të po. <laughs> njerëz që shprehin gjithë dashamirësinë e tyre. Më pëlqen, më pëlqen kjo. Fansi më i çuditshëm që, që ka hasur, cili ka qenë nga cili vend? Uh, nuk e di qa vondi, po më ka shkrujt edhe komenti duhet jetë, po tani nuk e mbaj mund të uh, qëfar foto është. Ok. Kjo është këngëtarja e vetme që ka qenë gjithmonë e shnosh, nuk do pësa e njerë. po me, që original si komentë. Normal. po <laughs> ti nuk kek nga këto shqetsimet, bësa e pësa e pësa e pësa e pësa e do e pësa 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 e Këngëtarja. Këngëtari është Aleksandr Gjoka. Këtu i fitove zemra tona, Greta. Ok. <laughs> Ndërsa këngëtarja uh, ka sh... disa, do më thënë, okay. është Aurelia Gacha. Që a duhet e të si buka të gjëlloj gjëllë. Normal. <laughs> është Artiola Toska për muzikën populore, Valbona Mema. Ok. Ok. Uh, Qa tjetër? Një emër që nuk do e prisnim nga ty Emër që nuk do e prisnim nga mua Ma, ma së ndihim pozit, nuk është dhe dhe Nuk është pun kjo është, është Jo, për jo, kresi. jo për pun, po <laughs> së përnë kujtojnë tani Dakor Se thash vetëm këto, gjeneratën time <laughs> Ma, ma mojnë so, më në ishë Shëtë pak me hatër këshu Nga këta të një të rëtë Dura të, të, të ndora më Fitoj, ja, këtë emri nuk e prisnim nga ty për shembull, ja edhe për shembull. Kjo mesa duket duhet jetë edhe preferencë kështu e e djalit tënd kanë përshtimin. Jo, uh, uh, vajza ime, mm -hmm. vdes për këto kiderinën, që janë këto tajnën, këto... Po, po, e dore i popit, po. e repit. Ndërsa djallit, them drejten, me sinceritet, nuk e disit që farë muzikët dhe që... Vetëm muzikë në sfond të ndeshjeve, me sa duket të në Ronaldo Mese, dhe mirë bënë e ideal, dërsa, mirë... E shëf gjithë kohën me kufje. <laughs> Qartë, kështë e ditë, uh... mos dhe që këto audiolibret për shumëllë. Dostojevski, jo, s'ka gjë, s'ka gjë. Ti në familje je je këngëtare apo mama e rrept apo si çfarë je? Kush je në shtëpi? Varet nga në shpi, situata. Në shtëpi kush je sa e rrept Var je? Varet situata. Uh, un jam nga një herë e rrept, <laughs> por kam këtë anën tjetër, ndoshta e keqë, ndoshta e mirë, nuk e di, bëjmë pishman për 5 minuta. E keqë është, thonë. Edhe... Në dhe... lejot ja vëm një <laughs> emë. është. Edhe A gjithatë që kam bërë para 5 minutash, bie për tokë. Qartë. Ndijesh e lumë të në këto momente? E, këto momente ndijem shumë mirë. është ja. intervista e parë që unë jam duke qeshur dhe duke thënë kështu, qa po më vjenë ndërmëndë. Kemi një problem, Greta, po më baronë. A, oh, dhja. O, oh, zotë. Mi, që të dashur në YouTube e keni këngën e fundit të Greta Zanit. Rena, Rena kjo dy njo, tani e kuptua pëse nga shkoj dhe tema vetëm me gënjeshtra, ju pyetim që në gjithë cilë është gënjeshtra e fundi që ka thonë i politikan apo zyrtar, nuk në e thea të zyrën cilë e ishte për dhe zëpërlojmë pas kësaj interviste kërë të jemi publicitet, do e pyshë pa të jetër se kjo kuriozitet në e shkatroj jetën, do me thënë, pyetja e fundit për ty është, a u bindë e ti dhe të gjithë Shqipëria mesme që kështë emisionin më i mirë më gjesit? Normalisht që po. E di, e di. Faleminderit. Normalisht sum. që po. Faleminderit shumë edhe për gjithë suksesit e mundshme dhe mbarësi këtë sezon verë. Faleminderit, faleminderit dhe juve pushime të mbara kur ti kur ti kemi, nëse do të kemi <laughs> ndonjëherë në këtë jetë pushime, miqdash do të përsëritemi me e rastit të Greta Zane dhe rikthehemi pas pak. Qëndroni me ne.